Mesaliun duhet të vepronin sipas ligjit, pra të shkonin në kuvend, të merrin autorizimin dhe ta çonin atje ku duhet ta çonin. Jo, s'do ta merrin, se s'merret autorizimin. Merret, merret. Kush ta merret? Ku e thot? Po se thot kodi atë. Nuk e thot as brisit. 288 as 289. Avokat, t'ja lëm fjalën dhe brisitës. Brisita. Po se thoni ju e provokoj, jo se thoni ju, po si ligji. Se thoni ju nuk do të thotë se thot. Po që e thot apo nuk e thot? E thot. Do ta japi tani drejtësia tha nuk e thot. Gjykata. Jo, jo, tha nuk e thot. Se erdhi nxjove sot arsyetimin e gjykatës, thot nuk e thot gjë. Jo, jo, e thot. Po, po kaniti, unë do besoj tyja. Do t'i besoj dhe Saliut edhe, ore do t'i besojmë institucioneve njërën në dëvend dhe institucione gjukata. A i tani, ja qoj gjukatës apelit. Ore, apeli sa e ka rëzuar shkallë dhe parë, po mund t'a rëzojmë? Po po e rëzoj apeli, atër e këtë drejti. Po pra. Po po e la apeli në fuqi, që do thot? Këtë drejti. Jo kam drejtu, more, këtë drejt ligji. Këtë ligji që ti, jo kam drejtu. Shofim si do thot Strasburgus.